Big Brother VIP Albania ka vendosur Luiz Ejlli në një sfidë mjaft të rëndësishme, duke përgatitur atë se si ai duhet të jetë një baba shëmbullor. Luizi e ka shprehur shpeshherë dëshirën për të qenë baba i një vajze dhe Big Brother duket se ja ka mundësuar këtë gjë që për 3 ditë do të jetë në provë baba i një vajze. Të shohim se çfarë pune do të bëjë Luizi për sa i përket menaxhimit të kohës edhe bebit të tij. Për më tepër, kjo do të jetë një sfidë për t'i treguar Kiarës që ai do të jetë një baba shëmbullor dhe do të zgjohet natën kur bebi të qaj do të jetë aty ditën për ta ndihmuar në çdo punë që ajo duhet të ketë. Prandaj kjo mund të jetë një sfidë mjaft e bukur për Luizin dhe për Kiarën.